Një video publikues në Zimbabwe ka bërë thirrje të rinj ndaj bashkuar protestës së 80 orit kundër qeverisë. Ndërsa ka marrë pjesë në konventin e forumit rinor të Partisë Demokratike në Elbasan, Basha ka theksuar se 25 vjet pas rënjes së regjimit komunist, shqiptarët meritojnë një qeverisje ndryshe, jo një pushtet që mendon vetëm për pasurimin e klientëve të tij. E pra 80 vjetori po vjen përsëri. Kush e ka në dorë me 80 vjetor? Një krush, hajt dutë është të korruptuar. Edi Rama me 40 ajdut, apo rinia e Elbasanit, rinia e Tiranës, rinia e gjithë Shqipërisë. Ju e keni në dorë. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, situata e vështirë ekonomike e Shqipërisë i ka rënë tek premtimet e pambajtura elektorale të koalicionit qeverisës, siç ishin ato për shëndetësi falas e 300.000 vende të reja pune. Realiteti dhimbshëm i shqiptarëve sot është varfrim, humbje shpresë, përgjegjësim, rrogullisje nga njëra anë, por nga ana tjetër një grusht njerëzish, një grusht oligarkësh, Edi Rama me 40 hajdut, pasuror, vënë miliona, ndërtojnë saraje, hapin konto bankare e jashtë vendit, blejnë Jaguar, e jetojnë si shejk, shëtisin si turist, në nga Kina në Arabi, dhe po që popullit dergjit refugjat, kampëve të Europës perëndimore. Demokratët në 8 dhjetor do dalin në protest për herë të parë pas zgjedhjeve lokale. Për këtë arsye, të gjitha daljet publike të opozitës janë fokusuar tek apeli drejtuar qytetarëve për të bërë pjesë e këtij marshimi.